أهلا هلا حي الله الشهر الفضيل شهر جمع رحمة. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Iftari dhe sifiri, këto dy kohë shumë të rëndësishme që nuk duhet t'i anashkalojmë. Duhet të marrim nga mirësitë e këtyre dy kohëve. Pejgamberi Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tha: "Të seharu fa inna fi s-suhuri baraka." Nxitoni, ngutoni, të bëni sifir për shkak se në sifir ka bereqet. Dhe thonë momentin kur zgjohësh koha e syfyrit, zbret madhnia Allahut subhanahu wa ta'ala dhe është kohë e mirë edhe për lutje, edhe besimtari e ushqen trupin e ti që të agjeron nesër gjatë ditës, dhe me thonë në vijim. Për atë arsye e ka atë bereqetin e vetë. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala kur e përshkruan këtë kohë, shumë të rëndësishme thot wa bil eshari hum yastaghfirun, kur ka tregu për gjendjen e muslimanëve të parë, ka tregu Allahu dhul xhelal ku thot se ata kërkonin falje pikërisht në kohën e syfyrit. Do thon kanë kërkuar istighfar Allahu subhanahu wa taala në kohën e syfyrit. Gjithashtu ajo që e gëzon besimtarin të ndëruar vëllezër, ashtu siç e dim, është edhe koha e iftarit për shkak të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lis-saimi farhatan", se për agjëruesin ka dy gëzime. "Yafrahu 'inda fitrihi", gëzohet në momentin kur bën iftar, "wa yafrahu 'inda liqa'i rabbih", dhe gëzohet kur ta takon Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë arsye besimtari kohën e iftarit duhet që ta shpejton, edhe kjo është prej suneteve që ndoshta shumë njerëz e neglizhojnë, ta shpejton kur thirr rezoni i akshamit, duhet shpejton dhe të çel iftar, që është edhe suneti pejgamberit alajhissalam, çel edhe me hurma iftar. Edhe këtë nuk duhet ta neglizhojmë këtë çështje. Gjithashtu, ashtu siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se edhe pse ka shumë duaja, mirëpo atë që e ka regjistruar në Sunenin e Ebu Davudit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se na ka mësuar se besimtari në momentin kur çel iftar është e preferuar që ta bën duan që e bëni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku tha: "Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruqu wa thabata al-ajru", insha Allah, u lagën venët dhe u fitua shpërblimi, insha Allahu ta'ala. Dhe këtu të ndëruar vëllezër, këto dy kohë që janë shumë të rëndësishme, nuk duhet që ti qesim në harres, mirë po çështjen e syfirit sidomos, po edhe të iftarit, duhet që të shpejtojmë, dhe gjithashtu edhe kjo është një preferencë shumë e mirë që me uftu në iftar ato të më të afërmit, sidomos duke i pas parasysh tash edhe këto kushtet botërore me pandeminë, mirëpo vëllahun duhet që ta thrasësh në iftar, motrën duhet që ta thrasësh në iftar, për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç ka ardhur në hadith ku thotë: "Men fattara sa'iman kana lahu mithla ajri ala an la yanqusu min ajri sa'imi shay." Ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kush jep iftar një agjeruesit, e ka shpërblimin aty agjeruesit, pa ju paksu agjerimi aty. Ne lusim Allahun që të na i pranon veprat tona dhe të na bën për atyre agjeruesve të cilët do të na shtohet devotshmëria dhe do të na pranohen lutjet në këtë muaj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.